Nesër është afati i fundit për dorëzimin e fletë paracitje së tatimit personal vjetor në bast të të hyrave në drejtorim për të hyra publike. Në të tovë deri më tani këtë obligim ligjore kam plësuar 23.000 persona. Si pas drejtuesve të drejtoris për të hyra publike në të tovë, në nivel të shtetit deri mësot janë parashtruar 320.000 fletë paracitje të tatimit personal vjetor, Po ashtu nga kjo drejtori kanë bërë të ditur se vitin e kaluar ishim parashtrua rreth 30.000 flet paracitje në Tetov. Dënimi për mos paracitje të flet paracitje së datimit vjetor personal për qyetarët është nga 100 dheri në 200 euro, kurse për subjektet juridike dheri në 5.000 euro. Nga drejtoria për të hyra publike, njësia rajonale në Tetov apelojnë që qytetarët më së voni dheri të paracisin tatimin e tyre personal vjetor në zyrat në Tetov, në të kundër të në do të kete dhe dënime.